doktor, po, të ta them ndryshe. Po. A keni dieniu që Zoti Bash është takuar me Zotin Rama këtë janar në një shtet mik të Shqipërisë, jashtë Shqipërisë, domethënë një takim i cili mund të shënojë 6 vjetorin në një marrëdhënie të tyre të veçantë, me ulje dhe ngritje, dashuri dhe urrejtje. Lorenz, e ke informacion këta po shkak? Nga shtatori i 2014-ës, po ju flas për janarin e 2020-ës. Në dienin tuaj ose mbas shpinës suaj? Lorenz. Dhe është i pari. Lorenz, e di ku e kam fjallën unë. Keqardhja ime është që bje viktim e zyrës fuga. Po ti me të gënyu e fuga të jam të rapë. Si mo, Lorenz. Ti mund të mashtosh fugën 100 po ja i ty. Po le atë punë, vetëm të vërtetën kam. Vetëm të punë. Po, po si të garantoj që jo. Po sikur nesër ta shikoni në një foto Zotin Basha duke busjeshur mbas Ramës, o, e të njëjtën busjeshje po, që ka pasur me Trump. Nxiro, nxirë, nxirë. Supozojmë po, thashë, supozojmë. Lorenz, edhe një herë, mos se e di si është fjala. Supozojmë thashë. Se të viktimizoj fuga është në shkollë, në shkollë njeriu kot. Jo, jo, un po ju pyes direkt. Si Lorenz vërtet është ko video është për kjo në pagë. Lendi edhe një çast. Shiko, doktor, dy njerëz në këtë dynjë kanë tentuar të ngjallin të vdekur. Jezu Krishti e bëri këtë gjë me Shën Lazarin. Ju po tentoni ta bëni me opozitën që vrau veten. Jo, me dajre dhe me harret. Tani unë nuk them që vrau veten. Ne nuk e pranoj që vrau veten. Ekstremet puqen, doktor. Tani, në fund të rrugës, në fund të rrugës. Opozit, unë besoj se ato që keni pudhur me Edi Ramën, ato që ka thash, unë ato mendoj. Nëse nuk jeni pudhur me Edi Ramën, fsheurazi, me Damianin po putheni për ditë. Absolutisht, asnjë takim të fshehtë me Edi Ramën në binjen dhe djenin time nuk ka patur, nuk ka. Është një praktike Edi Ramës që nga viti 2017 gjersot, që periodikisht dhe sa herë bien vështërsi të mëdha, hap lajme se jam duke u marrë me jam duke u marrë vesh me Lulzim Bashën. Jam duke negociuar. Jam duke negociuar, kam punë vetë, çati bëj aty tjetrit e këtë tjetër më radh. Këto të gjitha janë trillime banale. Ai tjetri jeni ju domethënë, nuk ka që bën juve. Në 2017 ju a bën doktor? Doktor, në 2017 e bën, ë? Këto janë supozime. Ama një vërtetë është që po, Partia Demokratike në momentin kur ndërmori aktin ekstrem të djegjes së mandateve. Po. Dhe kur siguroi një mbështetje të konsiderueshme publike në protestat që ndërmori,